Përshëndetje, Enes, edhe pak minuta kanë mbetur qysh kur tre policët e kidnapuar nga Serbia të kthehen në territorin e Adveut të tyre në Kosovë, pikërisht nga pika kufitare këtu në Merdar. Ata janë rrugës faktikisht dhe janë duke u përcjell nga sekretari i parë i zyrës ndërlidhëse të Kosovës në Serbi, përkatësisht në Beograd, Fatmir Azhdolli, me cilin kemi biseduar pak më parë dhe ai ka thënë që janë pra pak më tutje nga pika kufitare këtu në Merdar dhe pas pak që do të kalojnë edhe këtë pikë kufitare për të kthyer tre policët e kidnapuar nga Serbia në territorin e Republikës së Kosovës. Pra ai ka thënë që në bisedën që e ka pasur me tre policët, ndonë sa e ka qenë e shkurtër për faktin se tre policët kanë qenë në gozat lodhur, ata kanë thënë që janë mirë me shëndet dhe që do të kthehen pra në përshtëpit e tyre për të takuar me familjarët cilët nuk i kam parë që 12 dit. Po ashtu prap nuk dihet nëse do të ketë edhe ndonjë prononcim për media, pasi që tre policët e kidnapuar nga Serbia të kalojnë pikën kufitare në Merdar, derisa deri në këto momente nuk është parë askush prej kabinetit qeverisës të kryeministit Albin Kurti këtu tek pika kufitare në Merdar për të pritur tre policët e kidnapuar, apo edhe dikush prej ministrave nuk dihet sa do të vi për të pritur ata. Ne sigurisht që do të vazhdojmë të qëndrojmë pikën kufitare këtu në Merdar dhe do të provojmë të marrim ndonjë prononcim nga tre policët e kidnapuar nga Serbia, të cilët sot me vendimin e gjykatës së Kraljevës janë liruar dhe siç e potencova më herët, janë duke u përcjell nga sekretari i parë i zyrës ndërlidhëse të Kosovës në Beograd, Fatmir Azhdolli. Kujtojmë pra se edhe këta tre policë, të cilët kanë qenë duke qëndruar në burgun në Serbi dhe janë kidnapuar brenda territorit të Kosovës, janë vizituar faktikisht nga zyrtarët e zyrës ndërlidhëse të Kosovës në Beograd, derisa kemi marrë pak informacione për atë se si janë trajtuar ata këto ditë, pra gjatë 12 ditëve qëndrim në burgjet serbe, derisa sigurisht më shumë informacione tashmë do të shpalosin pasi që ata të kthehen brenda territorit të Republikës së Kosovës. Enis? Mirëdrini, faleminderit shumë për këto detaje në çoj.